Gjatë 24 orëve të kaluara sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme në Tetov për mosmbajtje të maskave mbrojtëse, gjithsejt për 59 persona janë lëshuar urdhra pagesa kundër vajtjes sipas neni 6 të dekretit për katës të qeverisë. Gjatë kësaj periudhe për 63 persona janë përgatitur vendime të reja për izolim nga Inspektorati Shtetror Sanitar dhe Shëndetësor, kurse janë kryer kontrole ndaj 799 personave me vendime të tilla dhe nuk janë konstatuar parregullsi në përputhje me këto vendime. Efektivet e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov në bashkëveprim me njësinë e policisë kriminalistike, sektori për tregti ilegale me droga narkotike gjatë një aksioni me grupe dhe persona që merren me tregti ilegale me droga narkotike, në përputhje me urdhrin gjyqësor nga gjykata themelore Tetov, kanë kryer bastisje në shtëpinë dhe ambientet të ndihmëse të personit FL 29 vjeç dhe në periudhën prej ora 6 deri në orën 8 në shtëpinë dhe ambientet ndihmëse të personit MA 31 vjeç të dy nga Tetova. Gjatë bastisjeve janë gjetur dhe konfiskuar lënd që burojnë nga vepra penale, kurse dy personat janë privuar nga liria dhe janë bajtur në stacionin policor të Tetovës për procedurat të mëtejshme. Dje në ora 21:40 minuta në rrugën Blagoje Toska në Tetov është prishur qetësia dhe rendi publik me një përleshje në mes personave BD 28 vjeç dhe BD 23 vjeç, të dy nga fshati Azhinc të Tetovës. Efektivet e policisë kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe gjatë përpjekjes për të qetësuar kanë filluar të sillen me agresivitet dhe i kanë kërcënuar efektivet e policisë. Të njëjtit janë privuar nga liria dhe janë mbajtur në stacionin policor në Tetov për procedurë të mëtejshme. Dje në ora 17:45 minuta në stacionin policor në Tetov, personi AŠ 46 vjeç, fshati Tenov, ka denoncuar se në rrugën Vidoja Smilevski Bato në Tetov pas një aksidenti trafiku, i cili paraprakisht kishte ndodhur, ka qenë sulmuar fizikisht nga personi AL. Punohet në zbardhjen dhe dokumentimin e plot të rastit. Dje në ora 21:40 minuta në autostradën Tetov-Gostivar përballë kryqëzimit në veri, vetura Renault Megane me targa të Shkupit, të cilën e ka drejtuar personi GS 37 vjeç nga Sidllarce E përmes Tetovës, gjatë lëvizjes është kapluar nga zjarri. Pas ndërhyrjes në një siti territorial të zjarfikësve, zjarri është lokalizuar, nuk ka pasur persona të lënduar, kurse janë shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Dje në ora 11:15 minuta në stacionin policor në Tetov, 39 vjeçaria RS nga Tetova ka denoncuar se rreth orës 5:30 minuta në rrugën Radovan Coniq në Tetov ka qenë sulmuar dhe kafshuar nga një qen i pastre. Punohet në zbardhjen e plot të rastit.